situata tashme është shumë e rende, por më shumë të zgjas, më shumë të meda, do të jenë pasojë për popullin. Ne nuk duam vetvrasjen e kombit. Krishti i ngjallur në takimet e tij me njerëz, pati gjithmonë të njëjtin urim, paqja me ju. Atyre që protestojnë me dhunë dhe vandalizem, Jezusi i kujton fjalet e tij drejtuar Pietrit, kur i tha, të gjithë ata që rrokin shpaten, nga shpata do të vdesin. Dhe atyre që kanë autoritet politik, i kujton se në darkën e tij të fundit, pasi i lau këmbët e apostujve, u tha, ju dhash shembul, që si kurse ju bera unë juve, të bëni edhe ju. Për faqësuesit e popullit, duhet të jenë shembul për popullin. Jetoj një moment të vështirë, dhe të mos kurajohemi, të shikoj që shka që kemi bërë në këto vite, të vlesoj ecjen që kemi bërë dhe tani me shumë sakrifica, se cili prej nesh sot të bëj pjesën e vetë. E ardhmja është edhe në duat të secilit përveç të Zotit.